Mungesa instrumentistëve jo vetëm në orkestër, por edhe në atë çfarë ofrojnë shkollat tona. Ka bërë që drejtoresha e re e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit dhe Ansamblit Popullor, Abigela Voshtina, të kërkoj për te Shqipëris për ta, e të nënshkruaj sot në Tiran një marrëveshje me Konservatorin e Salernos në Itali, për të marrëhua 15 instrumentistë të rinj të këti konservatori në varësi të kalendarit artistik shumë të pasur që ajo kërkon të realizoj me dhe omos për këtë sezon artistik, pavarësisht mungesave që ka gjetur në institucion. Ndërsa financiarisht, kjo ide do të mbështetet nga projekti Europian Erasmus, por edhe dy institucionet përkatëse. Ardhja e parë e italianëve parashikohet në janar të 2023-shit në premierën me muzikën e filmave të John Williams. Por, instrumentistët italian do t'i shojmë shpesh rrugëve të Tiranës në qendrimet e tyre të herë pesërshme një mujore, sa herë do të ketë shfaqje dhe nevojë për ta. Solo l'inizio. La collaborazione partiamo in questo modo, ma të shpresojmë se ky do të jetë vetëm fillimi i bashkëpunimit të madh. Në Konservatorin e Salernos ne kemi instrumentistë një niveli të shuar që mund t'i japin ndihmës në Shqipëri, por edhe Opera e Tiranës mund t'u jap atyre një përvojë të madhe që ju mungon. Protokolli përmban bashkëpunime në të gjitha disiplinat, edhe në kanto, në çdo gjë që është art dhe e bukur. Un protocollo di grandissima importanza. Është një protokoll shumë i rëndësishëm, sepse do të jap një mundësi konkrete pune për muzikantët e rinj italian, por edhe për operën në Tiranë. Do të jetë një pasuri e madhe, sepse do të vinë energji të reja nga Italia, që besoj se do të sjellin diçka të rëndësishme. Ne vim nga një shkollë harqe shumë e mirë, po kemi probleme, sidomos në instrumentet e tungjit. Kemi vërtet probleme, po flas këtu për tromba, trombon, bastub, shkolla e perkusionit, edhe ajo njerëzit janë me kokra, nuk mund të, nëse do bënim një orkestër simfonike të Mirfield për të luajtur Mahler, Wagner, duan 110-120 persona dhe perkusionet duhet të jenë minimumi 5. Dhe në fakt sa kemi? Mund kemi 5 në gjithë Shqipërinë. Kjo do të thonë që studentët shqiptar duhet të studojnë më shumë art. Nuk diskutohet që është detyra e institucioneve që ne udhëheqim që të hapim vende pune, qoftë me kontratat vogla, qoftë me kontratat përhershme, po sigurisht edhe studentët tjenë të përgatitur në nivelin që duhet. Kjo është një arsye, dy janë në programacioni, sa më i shpesht, sa më i gjërë, të cilët përfshin të rinjt, nuk do mungoj edhe vëmendja e gjithë të rinjve që kemi këtu në Shqipëri, absolutisht jo. Por, jam e mendimit që bashkimi bën fuqinë.